Mirëmbrëma të gjithëve. Sot jemi këtu në Food Lover, se do bëjmë 2 super receta të ëmbla. Me këto produkte këtu të mrekullueshme që i kemi marrë tek Spar, do bëjmë një sufle me pistakjo dhe një pastë sfolje. Se si do të më vonë. Kremi i pistakios, gjalpi, sheqeri shumë pak, pasi ky xha ka sheqer brenda, dhe pak qumësh. Bishtu çokoladë për një arsye. E zbut pak më shumë, nuk e bën shumë të ngurtë. Vezët japin thjesht atë strukturën që ai të fryhet sa më shumë. Një person duhen 3 të verdha edhe 2 vezë të plota. 100 gram miell, 1 vazetto pistakjo. Okej. Pa, këtu. Mashallah. Kapet të gjithën, që ka të brenda, shumë rëndësishme. Tani do heqim nga fura tavat e do vendosim furën 200 gradë. Se në shumicën e rasteve, il sufle e marrin e kthejnë edhe i prishet. Do të numërojnë deri në 30. Nuk është vendosur mjaftueshëm mirë. Jo, thjesht Të spostohet ajo masa që do t'jeri në... pullon, bravo. Është një truko që unë e mësova në Paris. 30 sekonda, jo më shumë. Sa vajti ti po numëron? Dhe po. 25. Gati. Vola! Guarda. Duke lënë në frigo, ne do kemi pjesa ka jashtë più krokante dhe brenda do të kremoze, sepse la presione të ftohtë me presionin të ngrohtit lidhin. Glukoza ekstraktohet o nga misri, ose ekstraktohet nga orizi, ose ekstraktohet nga patatja e ëmbël. Kjo është glukozë misri. Këtë glukozën bashkë me sheqerin do të çojmë në 155 gradë. 155 e lartë fillon të bëhet brown. Sheqeri ka gjithmonë 10-15 gradë më shumë. Sherbeti i baklavas kur arrin në 120 gradë duhet të kullojë kështu. Pak më lirishëm se kaq. 200 gram sheqer, 80 gram glukozë, 50 gram ujë. E do bëjmë il caramello. Kujdes. Un segreto? Karamelli asnjëherë nuk do të trazuar. Bravo, okay. Idada? Ah? Perfetto. Una noce di burro. Perfetto. Marim kështu. Po akoma nuk është bërë. Do presim e pak. Edhe vendosim të zbresi. Nuk është koputet. Nuk është koputet. S'ka shans. Për sa më shumë ta ngresh dorën, aq më shumë bëhet. Jepi. Do i lueni me gjallë? Edhe do vendosni kështu. Kështu do vendosni. Në këtë moment është shumë e rëndësishme të hedhim la cannella. Të hedhim la cannella pse? Sepse në këtë mënyrë ngelet aty. Mua nuk më pëlqejnë le cose regolari. Prandaj mundem të bëj gjithmonë gjëra të shregullta. Siç e pasot, përgatitëm 2 receta të ëmbla në Food Lover me produktet e Sparit. Faleminderit.